erdhët në javën e tretë të nderuar miq. Siç ju kam njoftuar më herët, gjatë kësaj jave ne do të flasim mbi meditimin, si dhe një teknik të frymëmarrjes të cilën unë dua ta ndaj me ju. Kjo teknik quhet anulon villon dhe do t'ju ndihmoj që të përmirësoni koncentrimin, fokusin, si dhe të keni më shumë qartësi në qëllimet tuaja. Përveç asaj, gjithashtu kam përgatitur një lloj vizualizimi, i cili është gjithashtu një fond meditimi. Meditimi mund të praktikohet në mënyra të ndryshme, në qoftë se ju koncentroni në frymëmarrje, në qoftë se ju praktikoni ndonjë lutje, e cila në sanskrit quhet mantra, dhe gjithashtu peizazhe të ndryshme, apo mund të koncentroni në plakën e qiririt, edhe ajo është një fond në meditimin. Mirë po, unë për ju kam përgatitur vizualizimin, të cilën do t'a gjeni të bashkangjitur në këtë faqe. Tani për tani, duhet ju shpjegoj teknikën e frymëmarrjes e cila quhet anulon villon dhe e cila do t'ju ndihmoj që të gjeni balansin brenda jush. Pra fjala bëhet për dy energji të cilat ndodhen në trupin ton, mashkullore dhe femrore. Pra e tërë që fajrë një nevojitet është që dorën të dy gishtat e parë t'i kteni për brenda dhe me gishtin e madhë të mbyllni anën e majtë të hundës deri sa merë një frymka e majta. Dhe pastaj, me gisht në unazës, të mbyllni anën e majtë dhe të nxjerë një frymën ka ana e djathë. Pastaj, e përsëritni, e merë një frymën ka ana e djathë dhe e lironi ka ana e majtë. Ky është një cikël. Unë ju inkurajoj që ju ta praktikoni këtë të paktën 6 herë. Unë tani do ta praktikoj për ju vetëm një herë dhe ju pastaj ju nevojitet pak ta praktikoni, derisa ta përvetësoni dhe mund ta praktikoni atëherë pa udhëzim. Atëherë le të fillojmë. Qëndroni në pozitë të ulur, jo të domosdoshme këmbë të kryqëzuara, mund të uleni në karik dhe ta keni shpinën e gjatë dhe të drejtë në mënyrë që energjia të kaloj dhe të qarkulloj në mënyrë të lirshme. Edhe marrin frymë thellë, edhe lirojnë frymën ka hunda. E mbyllin të djathën, marrin frymka e majta. E mbyllim të majtën, lirojmë ka e djatëta. Vazhdojmë edhe njëherë. E mbyllim të djathën, lirojmë ka e majta. Shpresoj që do ta praktikoni këtë teknik dhe do ta inkuadroni në rutinën tuaj të mëngjesit. Ndërsa tani të nderuar miq, më lejoni t'ju rikujtoj këshillat për të cilat kam biseduar më herët dy javët e para. Java e parë kishte të bëjë me ujin me limon, të cilin ju duheni ta konsumoni qysh herët në mëngjes dhe pastaj rëndësinë e lëvizjes. Dhe përfundimisht kemi thënë se konsumimi i green smoothie është mënyra më e mirë se si ta energjizojmë trupin qysh herët në mëngjes. Ndërsa javën e dytë kemi biseduar mbi rëndësinë e praktikimit të mendimit pozitiv dhe afirmacioneve. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo teknikë. Sot dua t'ju inkurajoj që të filloni ta praktikoni meditimin. Unë për ju kam përgatitur një meditim, vizualizim dhe ky meditim do të zgjat 10 minuta. Këtë javë unë kërkoj 10 minuta nga ju. Besoni që në qoftë se e praktikoni gjatë tërë javës, ma duroni një javë, 10 minuta në mëngjes, praktikojeni meditimin dhe binduni edhe vetë se si kjo do të ketë efekte pozitive në trupin tuaj. Gjithashtu, juftoj që nga sot të filloni të praktikoni të shkruarit e ditarit në fund të afirmacioneve. Të gjitha ato dëshira të cilat i keni, është e domosdoshme që t'i shkruani. Edhe, ju riktheheni sa herë që keni nevojë. Për ndryshe, vazhdoni të shkruani mbi të gjitha qëllimet jetësore të cilat i keni.
vazhdoni të shkruani për çfarëdo. Nuk është me rëndësi. Me rëndësi është vetëm që t'i zbrazni emocionet, t'i zbrazni mendimet në mënyrë që të keni një mendje më të pastër dhe në mënyrë që me të vërtetë zbuloni se cilat janë ato dëshirat thelbësore, ato që janë me të vërteta për ju. Ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, ju faleminderit për këtë rrugëtim të përbashkët. Shpresoj që do t'ju shërbej, shpresoj që tashmë do ta praktikoni këtë rutinë të mëngjesit dhe shpresoj të më lajmëroni se si kjo ka pasur ndikim në jetën tuaj. Ju faleminderit dhe deri në takimin tonë të ardhshëm, mirupafshim.